Të dashur bashkëdhetar, sot në studio nga televizioni Alba Life kemi një mike të ftuar speciale nga Tirana, gazetaren e mirënjohur dhe kryeredaktoren e agjencisë telegrafike shqiptare, zonjën Flora Nikolla. Zonja Flora, mirë se keni ardhur në Amerikë. Mirë se ju gjeta, ju uroj gjithë të mirat. Jam ndjerë sot jashtë masë e lumtur që të kam takuar Kozeta. Je vërtet një rim mrekullueshëm, një zonjë jashtëzakonshme dhe një kolege shumë e mirë. Të përgëzoj për gjithë shka që ke bërë së bashku me bashkëshortin tonë të mrekullueshëm që Malin. Është kënaqësi për televizionin Alba Life që juve ju kemi të ftuar këtu në studio, por le të hidhemi direkt në temë, zonja Nikolla. Ju punoni pran Agjencisë Telegrafike Shqiptare, që është një makinë e fuqishme informimi. Si e filloni ditën tuaj konkretisht atje? Po, është vërtet, Agjencia Telegrafike Shqiptare është një makinë, ashtu si kundra të aty, një fabrikë. Fabrik lajmesh, ka qënë, është dhe mendoj, kam shumë shpresë, unë kam rreth 20 vjetë jetësime që ndaj me Agjencinë Telegrafike Shqiptare, është si thua është një shpia ime dytë, dhe shpresoj që tjetë akoma edhe më mirë. Por gjitha jo jetë sociale, politike, shoqërore, kulturore që ndodhë në Tiranë, kalon për ditë në filtrat e Agjencisë Telegrafike Shqiptare. Ka gazetarë shumë të përkushtuar që punojnë në agjensi, së kundër kemi dhe shumë korespondent, kemi korespondent në të gjitha rrethet e vëndit, të cilët hap mas hapi, step by step, sinjalizojmë, japin impulse, japin lajme, realizojnë reportaje, për çka ndodhë në Shqipëri. Por ajo që unë doja të ndaja bashkë me ju, me qënë se ju keni dhe një televizion shumë të nderuar për të gjithë hapsirën shqiptare, për të gjithë të komunitetë mrekullueshëm shqiptare që ndodhet në New York dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne kemi filluar dhe sistemin video në ATSH, dhe çdo ditë kemi një edicion lajme, çdo ditë kemi dhe një speciale që realizojnë gazetarët e sektorit të videos që është në agjensi, kemi një studio lajme, kështu që kur të vinin atë në agjensi, sigurisht do të realizojmë atje dhe me ju një intervistë, sepse ju vërtet jeni një bagazh, jeni një enciklopedi, ngjarjesh, njerëzish, që me aq përkushtim keni ditur të realizoni, dhe pse jo, ju duhet të ndani dhe me agjensin shtetërore të lajme, me agjensin e Shqipërisë, ose me vëndin tuaj që ju në biseda tona e doni dhe dëshironi dhe keni aq shumë mall. Jo, është kënaqësi e televizionit Alba Life që neve të transmetojmë dhe të japim mjaft informacione të rëndësishme për diasporën shqiptare, e cila është mushkëria e kombit shqiptar, edhe lidhja është e jashtëzakonshme, diasporë dhe atë dhe nuk mund të konceptohen pa njëri tjetrin. Shumë e bukur kjo që doli sigurisht rastisht në këtë intervistë, por që në ditët e ardhme kur unë do të kthehem në Shqipëri dhe sigurisht sapo të rregullohen disi gjërat mas ndryshimeve që do të ndodhin në Shqipëri, do ta bisedojmë me drejtorin e ardhshëm dhe pse jo të vendosim një marrëdhënie midis televizionit tuaj dhe ATSH-s, sepse ka shumë nevojë Shqipëria për këtë pjesë të munguar që unë e shoh me shumë dashuri dhe edhe më dhëm që mënyrën se si ju jeni integruar me aq personalitet, me aq dinjitet, por njëkohësisht më dhëm edhe ajo pjesa që ju lëndon dhe që ju mungon, që është Shqipëria jonë që siç e dim ka halle, ka dhe ajo ato mungesat e veta, po që ne prapë sërisht e duam. Dhe të gjithë bashkë ne duke dhëm pak të tërë, unë mendoj që ajo do të mund të rikëmbët. Pa tjetër. Që besoj, unë dëshiroj shumë që të kemi një marrëdhënie me agjensin dhe me televizionin tuaj, që është aq ndihmë dhe aq mbështetje, është një pjesë e ADHE-ut që ju së bashku me bashkëshortin tuaj dini të japim aq përkushtim, edhe vërtet është një falenderim nga ana ime profesionalisht kjo për atë çka ju bëni. O, faleminderit shumë, është kënaqësia është reciproke, por le të hidhemi përsëri tek tema që si që thash dhe pak më parë, gjithmonë më ka ngacmuar dhe kam pasur dhe kam respekt, por jam pak konfuze në lidhje me ditëlindjen e Agjencisë Telegrafike Shqiptare, sepse si në shumë tema kardinale, më vjen keq që historianët akoma nuk e kanë përcaktuar, se kur e ka ditëlindjen Agjencia Telegrafike Shqiptare. Më erdhi shumë mirë, dikush thotë që e ka në lidhje direkt me qeverinë e Ismail Qemali dhe propagandonte dhe jepte gjithë lajmet që kishte qeveria shqiptare. Një ditëlindje ishte tjetër. Më thuaj Flora si kryeredaktore, kur e ka ditëlindjen e vërtet Agjencia Telegrafike Shqiptare? Gazetë e dashur, ti je një gazetar shumë e njohur dhe ne akoma nuk kemi rregulluar historinë tonë.
Akoma historian po punojnë dhe besoj që do ashtu është dhe punë dhe ma kjo pjesë më bëdo. Me gjitha të, si pas shumë gjasave, unë mendoj që duhet të jetë me lindjen e shtetit shqiptar. Do të thënë, telegrami parë që është dokumentuar, telegrami parë që është dërguar për formimin e qeverisë Ismail Qemali pikërisht mund të konsiderohet ose dhe historianëve duhet ta konsiderojnë si themelimin e agjensisë shtetërore të lajmeve. Në kohën e diktaturës, kur është përcaktuar ditëlindja e agjensisë telegrafike? Sigurisht është përcaktuar më njëherë mbas çlirimit, domethënë. Mbas çlirimit. Kështu që po tani kur ndryshoi prapë në kohën e ndryshoi direkt mbas demokracisë, drejtori i parë i demokracisë, zoti Ilir Zhilla bëri përpjekje shumë të mëdha, kujtoj ka qenë viti 93-94, për të përcaktuar dhe u bë një sesion shkencor, u mblodhën dhe shumë historianë diskutuan dhe rezultoi pikërisht kjo që për do të thënë data ishte së bashku me themelimin e shtetit shqiptar në të nëntor të 2012 sot diçka në dhjetor ishte më e saktë më e kompletuar. Por gjërat sigurisht ndryshojnë edhe këto janë ato gjëra të dalin te kjo që historinë bëjnë gjithmonë ata që fitojnë me shfatkeqësi në fakt për një kohë kur ndodh kështu. Shpresojmë që të mos ndodh më dhe të rregullohen disi gjërat. Gjatë përvojës suaj në agjensi telegrafike shqiptare, cilat janë disa nga momentet më impresionuse që juve keni pasur, është gati 20 vjetë punë, 2 dekada? Është një pytje që është, për mua shumë, është një jetë e tërë, dhe vetë si gazetare, dhe më tënë, është privilegjë, ti është gazetare, dhe më është, për mua është një gjamë e buku që kam një të time, dhe ju keni baruar për spanjisht, mos ka bëjt? Kam baruar histori dhe gjuhë spanjole, por e kam dhurat nga i matë, dhe unë e falenderoj për ditë për këtë profesion që ai më dhuroi ndoshta pa dashën e tij, sepse duke qenë meqense jemi, më fal, meqense jemi tek babai juaj të dashur bashkëdhetar, Flora është vajza e Niko Nikollës, ish kryeredaktori i revistës Sosteni, ku nëpërmjet gjithë publikimeve nëpërmjet humorit dhe satirës së holl, është bërë mjaft i njohur në Shqipëri. Dhe sigurisht është vërtet një vlerë për letrat shqipe. Faleminderit, ai ishte gazetar dhe gjithmonë qëndroi 40 vjet në gazetari, pavarësisht se ishte kryeredaktor, drejtoi një revistë humoristike, shkroi shumë libra, por ai ndjente veten gazetar dhe gjithmonë më thoshte gazetari duhet të jetë me cilësi shumë të veçantë dhe shumë njerëzore, duhet të ketë një zemër shumë të madhe. Lexova memorien e Dionis Bubanit dhe ai pohonte se është një nga kryeredaktorët më jetë gjatë në historikun e gazetarisë shqiptare. 25 vjet, për atë kohë vërtet ishte shumë, sepse ishte një revistë e cila vinte në tehun e saj kritikën dhe shoqërisë shqiptare. Kështu që ai ishte shumë, ai duhet të ishte shumë i kujdesshëm në që edhe të godiste, por edhe të mos merrte dai goditje vetë bashkë me familjen e tij. Gjithsesi, dhe kjo dhe këtë nuk më imponoi profesionin e tij dhe unë mora në mënyrë indirekte. Kështu që edhe në Agjencinë Telegrafike Shqiptare, kur fillova në vitin 93, ju nështrova një konkursi dhe nuk hyra, se si që mund të hynë, ndoshta sot edhe me një telefon. Edhe kështu e fillova gazetarinë, ndoshta vetëm duke më përshtetur tek pasioni aty, vetë pasioni më mësoj. Dhe po edhe kultura që kishit të marrë në shkollë edukimi, histori dhe gjuha spanjolle bën të vetën. Dhe në të gjitha momentet kyçe që ka kaluar Shqipëria, unë kam qenë prezente. Ndoshta me kalimin e viteve do t'ulem një ditë dhe t'i shkruaj, por mund të përmend luftën e Kosovës. Kam qenë një bashkëkulltare gjithasaj tragjedie që ndodhi kombit shqiptar me atë shvendosje, shpërngulje të paimagjinueshme, të cilën e kam shprehur në reportazhet e mia dhe njëkohësisht në një dokumentar që kam realizuar për Kosovë. Unë të kujtoj këtu në vitin 2001 luftën që ndodhi në Tetovë, unë isha prezent aty dhe nuk ishte kollaj që t'ishe gazetar dhe të transmetoje lajme si një shqiptare në një vënd ku lufta bëhej për shqiptarët, si të thuash. Aty e kam ndjerë vetën gjatë, sepse gazetari nuk mund të japë leksion ose nuk mund të shkruaj
nga zyra. Nëse nuk, dhe, kjo është një këshillë për gazetarët e rinj që unë i shoh me shumë keqardhje, të cilët janë bërë sklever të internetit, janë bërë sklever të ekraneve, vendosin diktofonin, incizojnë zbardhjen dhe nuk ndjejnë atë çka. Për mua adrenalina është vetë kur del në terren. Kështu që dhe lufta e Maqedonisë ishte një luftë qytetare, aty ndjeva dhimbjen e madhe të kombit tonë, se të atyre shqiptarëve të cilët për shumë jetë, për shumë kohë ishin terrorizuar nga forca serbe, qoftë edhe për të lindur fëmijë. Më thonë ishin të ndaluar, ishin ndoshta shekulli 21 ka rregulluar se të thuash këto gjëra dhe kur i përmend tani duken pak sikur, megjithatë janë gjëra që ne si komb, si shqiptar i kemi përjetuar. Mund të përmend gjërat e 97-s, por kam një pjesë shumë të bukur përveç këtyre ose zgjedhjet, kanë qenë zgjedhje të vështira që kemi kaluar, dhe unë i kam transmetuar, i kam përcjell raportime të dalim me vitin mbrapsht sepse juve më ngacmoni në këtë kohë. Vërtet, do me thënë, është e të mërshme që të shikosh kombin tënë që lufton, por aman, Kosova luftoi me Serbin, Maqedonia, po ashtu, po ne, në 97, në vitin e mbrapsht, në 97, si e ke ndirë ti si gazetare? Unë kam qenë non stop në terren, ishte lufta civile, ishte një luftë civile që shqiptarë luftonin me njëri tjetër. Edhe unë kam qenë në terren edhe për ditë kam qenë jashtë Tiranës, punoja me një gazetar spanjoll të një nga gazetave më të njohura të Spanjës, El País, edhe ishte një analist shumë i njohur dhe për ditë tentonim t'i afroheshim Florës. Edhe rrogozhinën e kishim, atëherë ishte një luftë e pashpjegueshme dhe akoma nuk është ndarja e Shqipërisë dhe shkumbini rrogozhina pikërisht lumi shkumbin ndante Shqipërinë, mendohej se do ndahej Shqipëria deri aty shkonin. Dhe derisa më në fund arritëm t'i afroheshim, arritëm deri tek Urami i Folit. Që të shkonim ishte pa mundur të hynim në Vlorë, por arritëm të hynim në Tepelen. Së bashku me dy gazetarë të tjerë, ishin 3-4 gazetarë. Dhe arritëm të intervistonim pikërisht Komitetin e Maleve, një nga përfaqësuesit të Komitetit të Maleve, i cili na shpjegoi të gjithë strategjinë që ndiqnin për veprimet që duhet bërë, dhe ishte në Tepelen, ishte vendosur topi dhe aty nuk mund të kaloje më tutje. Wow. Por kanë qenë ngjarje të cilat sigurisht unë i kam shkruar në reportazhet, por agjencia është tamam një fabrikë dhe unë vërtet është lënë pak në are si institucion, si një media shumë e fuqishme edhe vërtet, sepse po të shikosh agjencitë të tjera në botë, kupton që aty janë gazetarë shumë të zotë që punojnë dhe janë gazetarë që vlerësohen. Nuk e di pse atëshe, kam përshtypjen se gjithmonë është se ajo lopa që milet edhe pasaj nuk i dihet vlera, dhe mua për këtë më vjen keq, sepse ka potenciale shumë të fuqishme që mund të japin një aq më tepër tani që janë hapur dhe kufit, njerëzit janë më të lirë për të lëvizur, edhe diaspora është fuqizuar, dhe mund të bashkëpunojmë të gjithë për të pasur një agjenci të vërtet shtetërore lajmesh, dhe sikundër është e besueshme, sepse un kam 20 vjet dhe nuk kujtoj kurrë që të jetë përgjinshtruar një lajm. Ndërsa në mediat e tjera shikon çuditëra, domethënë, ndërsa ATSH nuk mund të ekzistojë një gjë e tillë. Janë shumë të perfeksionuar dhe të bindur tek vetja vet gazetarët e agjencisë për lajmin që japin dhe kjo është shumë, domethënë, të krijojë një besueshmëri dhe që duhet mbështetur normalisht nga shteti shqiptar. Në kuadrin e 100 vjetorit të pavarësisë, vjet që e pritën me aq madhështi dhe me aq dashuri gjithë kombi shqiptar, ju botuat librin me 100 shqiptar të suksesshëm, jashtëtrojeve shqiptare dhe ndërkohë të dashur bashkëdhetar, zonja Flora Nikolla është edhe presidente e Albanian Excellence për librin që ka botuar dhe që do të botojë në vazhdim. Ishte një eksperiencë jashtëzakonshme, e cila nisi si rjedhoja asaj përvojës që krijon e Dashur Kozet në gazetari. Është një bagazh që krijon dhe ti fillon papritur mendon për diçka të lindin vetë. Dhe kështu lindi dhe ideja për krijimin e Albana Excellence, sepse shikoja ndoshta edhe rrjetet sociale, Facebooku, emailet, interneti na afruan më shumë juve. Edhe shikoja dashurinë që ju ndjenit për vendin tuaj, dëshirën për t'u rikthyer, mangësitë
vendit ose sikur ndiheshit se të huaj kur ai është vendi juaj. Dhe e gjitha kjo më bindit një kohë si shkoj suksesin tuaj. Dhe po më bindet e vetja ime të gjithë me fjalë. Po tek të gjithë diasporën. Në të gjithë diasporën, jo vetëm në Amerikë, në të gjithë diasporën. Dhe po bindesh edhe tek vetja ime që duhet të bëja një cikël me intervista për këta njerëz suksesshëm dhe të bashko, sepse ka shumë rëndësi që ne të jemi të bashkuar. Sepse ashtu ne mund të ndihmojmë atë Shqipërinë tonë të lodhur. E ka lënë Skënderbeu. Dhe kështu, a thash, dal nga dalëm, thua është lindi idea, u konsolidua bashkë me një mikun tim që unë e përshëndes Michel Kociu, ai gazetar shumë i njohur, producent që është në Kanada, lindi Albania Excellence, ishte një... Edhe ne përshëndesti Michelin nga televizioni Alba Live dhe mirëpresim bashkëpunimin, zoti Michel. Dhe lindi se të unë se të ashtë jura detit në këmpë, sepse ishte është e vështirë. Se të di vetë, se ju e dini vetëm dhe dhënë se si realizoni të gjithë programe tua, jo vetëm televizion, po edhe në shkollën Shqipe, që e bëni majtë për kushti. Dhe arritëm që të kryojmë një bord, dhe në përmjet lidjeve që arritëm të kryonim, ne arritëm të përzjedim 100 histori suksesi. Dhe si që të futon në librin... një libër të realizuar shumë bukur dhe ai, dhe që promovuar në një mbrëmje shumë të bukur gala dhe shumë emocionuese në teatrin operas dhe baletit. Ishte shumë e bukur kur i shikoja ata njerëz, personalitete në erën rreth 50. Në shumë fusha. Në shumë fusha, ku në atë libër ishit edhe ju, edhe ishe me keqardhëm të që nuk morë pjesë, por sigurisht kjo do të vazhdoj edhe do të kemi raset të tjera, të hypni në një skenë e cila se tuash është simbol, më të në skenë e teatrit të operës e baletit, është një skenë simbol, dhe ta hypni në krenar për paritit e tyre, dhe shumë familjar lotonin dhe ishe shumë allëngjuse. Por me njërë sa përmbaruam këtë, së bashkë me një kolegën time në Nimano, ne filluam një projekt tjetër për Beratin. 100 e vendosët si simbol. E vendosët 100 historik dhe vendosën pasaj si bord që në çdo nëntor të bëjmë 101 histori suksesi. Këtu do të ndalen. Jo, 100 e vendosët si simbol të 100 vjetorit pavarësisë. Të 100 vjetorit pavarësisë dhe që do të vazhdojmë me 101 vjetorin dhe 120. Problemi është që ka suksesi sot është shumë... nuk është, kur thuhet Albania Excellence, nuk është, sepse Excellence është një fjalë shumë e madhe, do të thuhet, do të thënë, Excellence s'ke ku shkon më, ka arritur maksimale. Sot jemi në një shekull të pragmatizmit, në një shekull që të tërë njerëzit punojnë, pa e këthyre kokën pas se kush ka qënë babaj, nën atje, sepse punojnë për familjen, për vetën e tyre. Dhe unë këto duacja, sepse unë shikoja një anemi në shtypin shqiptar, shikoja 3 njerës ose 5 njerës, pa dashur të njëjtat fytyra, ku ne kemi njerëz të jashtë zakonshëm në të gjitha fushat që punojnë me dinjitet dhe me profesionalitet. Dhe aty, mua më lindi dëshira dhe më dhe që, sepse kam pasur dhe dhe më thonë, po do të mbaroj njerëzit, e më kur nuk mbaroj njerëzit. Sepse ka ka që, unë këto di që kam ditur në New York, nuk di se sa histori suksesit e tjera. Dhe më thonë, nuk do të thotë që janë historit njerëzit më të mirë, janë njerëz të cilët me familjen e tyre kanë ditur të kryojnë një jetë me dinjitet, një jetë me sukses. Dhe nuk është e letë. Unë flasë nga pozitat të tjera, sepse unë nuk jam, ju vetë jemi në një televizion Amerikan, ku ne po japim të intervjist, dhe kjo është jo në sajt tim, është në sajt tuaj, që keni ditur së bashkën bashkëshortin tuaj, të ndërtoni të gjithë këtë rrjet të mrekullueshëm, dhe të shkoni të këtë lishikuese, apo të këtë shqiptare që ndodhe në New York. Dhe kjo është historia suksesit. Që ne do mundohemi step by step të asilëm në të gjitha vitet, por që duham të agrupojmë edhe me qytete. Më dhe neve bëm Beratin dhe Albania Excellence kalojnë një stat tjetër në krimin e një lëvizje qytetare. Sepse për sëri në Shqipëri mungon dhe ishte ambasadori Amerikan i cili ma dha këtë impact. Ambasadori Amerikan që tani arvizu. Në intervjisën e parë televizive që ka thënë, a i futi koncept e lëvizje qytetare që në Shqipëri mungon. Dhe a i realizoj me vepro tani. Kështu që dhe neve filluam për gjithi Berat u titullua. Dhe ideja ishte që këta ekselent që vind, ose këta njërës të sukseshëm, këto personalitete që janë në liber, të vinë në qytetin e tyre dhe t'jenë protagonisti një lëvizje qytetare. Gjithë cila doli mrekullisht bukur, sepse ata vërtet erdhen, morën pjesë në pastrinë e qytetit të Beratit, u veshën me bluza për një Berat të pasër, dhe në lagjit muzajtë mrekullushme që ka Berati, ishin pikërisht ata të cilët bashkë me fëmijët e shkollave,
pastruan qytetin e tyre dhe ndiheshin shumë mirë me veten e tyre dhe kjo është gjë më e mirë. Ashtu. Pastaj në valizhat e tyre kishin futur nga një libër ose nga 2-3 libra, sa I lejonin dhe mundësit, dhe u organizua një ceremoni I bën dhurat bibliotekës së qytetit. Nuk ishte gjë më të bukur dhe secili fliste fliste diçka. Pastaj ajo që ishte shumë e mrekullueshme ishte një sesion që u zhvillua në një në Universitetin e Beratit, ku të tërë mund të ketë zgjatur 5 ora, 6 orë, të tërë flistin se çfarë donin të bënin ata për qytetin e tyre. Dhe pastaj përfundoi me atë mbrëmje nga laku, të tërë hypën në skenë dhe morën një simbol nga qyteti I tyre. Kështu që këtë duam të realizojmë edhe me Florën dhe besoj se ka përdalë shumë bukur, Flora ime, do ketë më shumë aktivitete, por ideja jonë është që ta kthejmë në një lëvizje qytetare, do të thonë kur ju të vinit, mos jeni vetëm sigurisht mund t'ju presi kryeministri, mund t'ju presi kryetari bashkisë, por nuk është kaq, problemi është që ju të ndiheni mirë aty në shtëpinë tonë. Të ndiheni në shtëpinë tuaj dhe të jeni protagonist dhe qëllimi final I Albania Excellence pastaj është krijimi një database-i, një network u vlerash. Do të thonë që të gjithë shqiptarët, të cilët janë të suksesshëm dhe që kanë qenë pjesë Albana Excellence, të jenë bashkë, të mos rrim aq shumë, mos harxojmë aq shumë kohë në Facebook, por duke qenë si LinkedIn, por LinkedIn është pak si ftohtë normalisht. Kjo të jenë shqiptarët të gjithë bashkë. Dhe besoj do ta realizoj. Edhe un do të them edhe për televizionin tuaj sepse për herë të parë intervistën zyrtare e kam dhënë në televizionin tuaj me rastin 100 vjetorit të Vatrës dhe për herë të parë un zbulova aty as vet nuk e dija se do të realizoja në mendje dhe në plan I kisha, por gjithmonë ekziston frika. Dhe për mbrëmjen nga laj kam thënë për herë të parë tek ju dhe ju kam si kumbare dhe si fat. Për çdo gjë që ka arritur Albana Excellence, sigurisht është një mision fisnik. Dhe me shumë dashuri duam ta zhvillojmë sigurisht edhe me ndihmën tuaj. Po në lidhje me Florën, me kë keni komunikuar ose kush ju mbështet? Nuk e kam fjalën vetëm financiarisht, po dhe ajo është pjesa kryesore. Sigurisht është shumë e kryesore sepse të krijosh një libër që ta kesh në bibliotekën tënde nuk mund të jetë një libër dosido dhe libri ka thënë. Kështu që duhet patjetër dhe ana financiare, plus edhe që do vinë njerëzit, që do bëhet çdo aktivitet. Kur keni ndërmend që ta realizoni në Vlorë? Ne kemi ndërmend ta realizojmë 20 deri 22 shtator. Kemi gjetur një përkraje, një mbështetje të jashtëzakonshme nga kryetari I bashkisë së Vlorës, zoti Shpëtim Gjika, të cilin duhet ta përshëndes, I cili ishte një fushatë elektorale e ecshme dhe normalisht pavarësisht se gjërat shkuan shumë mirë, dukej sikur diçka do ndodhte dhe normalisht kishte acarim, ishte një stinë nxehtë politike, domethënë në prag të fushatës elektorale. Por ja që zoti kur njeriu do dhe ka dëshirë, zoti Shpëtim Gjika gjeti rastin dhe kishte dëshirën e mirë që u takua me ne 2-3 disa herë dhe bëm dhe një konferencë shtypi kur organizuam një prolog të projektit Vlora ime, një Vlora me bicikleta. Sepse duhet në atë duhet falenderoj këtu aktorin e njohur dhe artistin shqiptar Ardian Cerga, I cili më dha impaktin pikërisht për bicikletat, sepse ta kjo perla që bukur, e dini sa e bukur është Vlora. Është gjuna që të ndotet më kaq shumë makina, sidomos në stinën e verës. Pse njerëzit mos përdorin bicikleta? Dhe zoti Shpëtim Gjika sigurisht e përshëndeti, e mbështeti këtë aktivitet dhe u realizua. Vlora me bicikleta ishte një ndjesi e mrekullueshme të shikoje të tërë njerëzit të mbrojtje të mjedisit, në mbrojtje të mjedisit. Ka tregon dhe për një kryetar bashkie me vizion për derisa mbështet Albanian Excellence dhe mbështetet që ne përshëndesim kryetarin e bashkisë së Vlorës. Dhe vendosëm bashkë me kryetarin e bashkisë si të jetë mbar kombëtar. Dhe të bëjmë një xhiro në të gjithë hapësirën bashkë shqiptare, të organizojmë mbollëm një ulli, I cili është simboli I kësaj lëvizje, e cila do të kthehet mbas një viti në 2014, në qershor të 2014, ajo do kthehet përsëri në
në Vlorë. Shpresojmë që të kemi një impakt pozitiv dhe njerëzit të kuptojmë se përdorimi makina, i tepërt i makinave, kur nuk kur duhet përdorur, duhet përdorur, por zëvendësimi bicikleta është në dobi të gjithë mjedisit botror. Të shëndetit të njerëzve. E kujtoj me nostalgji bicikletën time kur shkoja tek gjimnazi Çajupi, e sa herë kujtoj këtu dhe me mikeshat e mia, vërtet do të thënë ishte një gjimnastik shumë e mirë. Shumë e mirë bilesë ne mbasi bëm atë paradë me bicikleta. Së bashku me Ekovolis është një shoqatë e cila pikërisht është në ndihmë të mjedisit dhe ka futur si thua me imponim bicikletën në Tiranë, domethënë ka shumë stacione bicikletash ku ti shkon, si në të gjithë qytetet e botës mund të marrësh me qira. Dhe këtë ka bërë Ekovolis, i cili është pjesë e projektit të bicikletave. Dhe bëm dhe një bisedë, nuk ishte bisedë më interesante ku të tërë njerëzit ashtu si kundër ti gozet shprehnin dëshirën e tyre ose nostalgjin që kishin për bicikletën. Dhe ishte mikesha jonë Zene Peluka, e cila tha unë kam 25 vjeta dhe jam e vetme gazetare tha që përdor bicikletën ta. Do kisha ardhur me bicikletë sot apo më ishte shpuar goma. Vazhdojnë akoma me shpimit e goma dhe duhet po, po, vazhdojnë, po. Kishe pompën atë. Po, po, normal, se ka... I kemi sa të vështira rrugët në Shqipëri. Po, prap janë në regullime. Janë në regullime, po, sigurisht, janë në regullime, janë në regullime. Diçka, Flora, nga jeta juaj personale, do me thënë, je një person publik, të pëlqen të jetosh në jetën private më shumë apo në jetën publike? Do të ka kaq kohë. Do të jem e para njëherë do të jem njëri lirë, edhe liria ime vlen shumë, domethënë dhe kjo i tregon të gjitha gjërat pastaj të jem njëri lirë edhe njëkohësisht të punoj shumë, edhe kam pasion punën, kam pasion më lindin vet ide dhe dua ti realizoj, jam shumë idealiste, dua shumë të vërtetën dhe dua shumë jetën. Këto janë pak a shumë gjëra që kam dhe kam shumë qëllime të tjera dhe kam për të realizuar veprën e babait tim, e cila sigurisht ka shumë punë për të bërë, duhet të realizoj një dokumentar, kam disa detyra të familjes në radhë të parë, një monograf, po, të botoj veprën e ti të plotë, sepse vërtet ka një enciklopedi edhe ai shumë të madhe, që kam pasuri shumë të shenjë që kam në shpinë time. Janë disa miqë të ti të gusht, Dionis Bubani, Qamil Buxhelli, Dritro Agoli. Po, ata të dy të parë kanë ikur nga kjo jetë, megjithatë do të thënë edhe unë kujtoj me nostalgji dhe më vjen mirë që kam pasur fatin që të jetoj me njerëz shumë të përkushtuar. Dhe ndoshta dhe këtë edukatën e punës dhe të përkushtimit dhe të idealizmit pak e kam marr pikërisht nga ambienti ku kam jetuar edhe vërtet që mjedisi ndikon shumë, nuk diskutohet përderisa keni jetuar tek familja juaj. Çka mua më bën përshtypje që duket sikur ju keni marrë më shumë nga geni i babait dhe motra juaj që ju keni ardhur këtu në Amerikë dhe që sigurisht unë jam tepër krenare që motra juaj ka arritur që të mbaroj dhe të jetë mjeke ku do të kisha dëshirë ta kisha afër sepse vizitën e parë desha ta bëja tek Zana. Pa diskutime, po mos kesh. Dhe si duket Zana anoi më shumë nga mamaja juaj që ka qenë një mjeke shumë e zonja. Unë ndam profesionet. I ndam profesionet. Zana kaloi në mjekësi, unë në gazetari. Zana për pak shumë pak vite arriti që është ekspsion normalisht bëri ekuivalencën e diplomës shumë shpejt brenda një viti. Pastaj bëri specializimin tek Xhakobi për patologe, pastaj u bë shefe aty tek Xhakobi, pastaj fitoi gastroenterologe që është gastroenterologe e parë shqiptare në Amerikë. Sepse në përgjithësi gastroenterologjia është tek e privilegji meshkujve. Zana e fitoi, domethënë, edhe mbasi bëri fellowshipin edhe post graduation në qershore mbaroi dhe tani në fillim të gushtit Zana fillon punë në një spital në rrethin aty në New York përsëri, domethënë. Ju urojmë shumë suksese Zanës. Faleminderit, në këtë profesion kaq të bukur, kaq fisnik dhe kaq bamirës. Fantastike është, fantastike. Gjatë tyre ditëve në New York un kam takuar edhe shumë kolegë
kam takuar zotin Dalip Greca, kam takuar zotin Skënder Myrtezani, që cili drejton mjek dhe drejton vatrën në Queens, kam takuar doktoreshën Ana Kohen, edhe te këtë gjithë kam ndier dashurinë, mbështetjen, mallin, sikundër edhe me ju mirësinë që ne na karakterizon. Edhe mbështetjen për projektin e Albana Excellence. Edhe pse jo me projektin e Florës dhe me projektin e 2013-s së nëntorit, kam përshtypjen se shqiptarët e suksesshëm në Amerikë do të arrijnë numrin 100 dhe me mbështetjen e të gjithë të personaliteteve që përmenda dhe mbështetjen e televizionit tuaj, ne mund të organizojmë në New York edhe një mbrëmje të madhe ku të gjithë këta njerëz të suksesshëm do të jenë përsëri dhe do të jetë një gjë e bukur, mendoj, do të jetë një gjë e bukur. Dhe pse jo? Do të jetë emocionuese, do të jetë edhe sigurisht që ne nëpërmjet televizionit do të japim her pas here njoftimin se kur do ta organizojmë këtë mbrëmje të posaçme nga presidentja e Albanian Excellence. Me mbështetjen tuaj sigurisht. Po, edhe zonja Ana Kohen, ndan mbështetjen e saj me shoqata më Traqiriazi, edhe janë disa shoqata. Janë se kështu që mendoj që ta realizojmë, unë do të kisha shumë dëshirë me shkollën të bënim, sepse edhe me zonjën Ana edhe ajo kishte shumë preokupacion shkollën shqipe dhe përmendi dhe përpjekjet tuaja që bëni për përhapje dhe mbështetjen e gjuhës shqipe, por që ka pjesë të tjera të Amerikës në cilë do të përhapet. Ndoshta mund të bëjmë një sesion ose mund të dhe një peticion qeverisë shqiptare për mbështetjen që duhet japin sigurisht juve si iniciator të kësaj nisme kaq fisnike që bëni për gjuhën shqipe në shkollën që ju drejtoni, edhe për përhapjen më pas. Janë dhe disa të tjerë që punojnë për shkollat shqipe, jo vetëm neve. Kemi për shembull në Filadelfia, në Bronx ka qenë, edhe mund të jetë në New Jersey. Edhe kështu që do të jetë shumë bukur një bashkëpunim dhe veçanërisht do të desha të përgëzoja ministrin e diasporës të Kosovës që para pak kohësh i mblodhi komplet bordin e shkollave dhe është vërtet një nisme mirë që neve të bashkëpunojmë dhe ta përhapim dhe të kemi stop asimilimit të gjuhës shqipe në diasporë. Aq më tepër që kemi edhe shqiptarët e Maqedonisë, të Kosovës, të Malit të Zi, këtu është një komunitet jashtëzakonisht. Por kjo arrihet Flora gjithmonë kur është bashkëpunimi me të gjitha shoqatat, mirësia që të kemi për njëri tjetrin, në qofë se ka arritur diçka, unë duhet të bëhem të mbështes, jo të bëhem penges, në qofë se për shembull realizove librin e 100 personaliteteve, që sigurisht nuk janë më të shquarat, mund të ketë të tjerë dhe më të shquar, po ju këto kapët, nuk kemi pse ne të shqetësohemi, dhe pse nuk më vendosi mua, po për kundrazi, të jemi krenar për arritjet e njëri tjetrit, dhe nuk është e thënë që të kesh një arritje të suksesshme vetëm në qofë se do të jesh në një punë ekselente, ne duhet të respektojmë dhe atë që pastron, por aman me Shqipërinë në shpirt, a i lufton për të përhapur kulturën dhe idetë shqiptare. Është shumë e vërtetë kjo gjë. Është shumë e vërtetë edhe mua më kujtua në këtë moment që po më kujtua flamuri shqiptar sapo hypa në makinën tuaj sot. Ishte fantastike ajo, në momentin që hypa që më morë në makinë. Po ne flëmë flamurin Flora. Flamuri shqiptar dhe sa bukur flamuri, sa mund vendoset të flamurin amerikan, po kishte flamurin shqiptar. Patjetër, faktikisht edhe flamurin amerikan edhe të Kosovës i kam të tre në zemrën time. Edhe ishte kënaqësi Flora, kur erdhëm dhe në Manhattan, edhe pata një emocion kur të pasha të ulur tek shkallët e muzeumit metropolitan. Është kënaqësi sepse aty punojnë shqiptar dhe kemi një shqiptar tjetër të suksesshëm, siç është Andizioni. Është jashtëzakonshëm Andizia, një artist jashtëzakonshëm. Së shpejti besoj se do të kemi si televizion me artistin Gjoni. Dhe janë disa gjëra që është përçues shumë i mirë, Andis ka qenë përçues shumë i mirë i kulturës amerikane në Shqipëri. Musicalin e parë në Shqipëri e ka vënë Andisi, skenografinë ka realizuar Andisi, po kanë qenë përpjekjet e tij të jashtëzakonshme për të bashkëpunuar me ambasadën amerikane dhe për ta sjell. Dhe realizoi po ashtu edhe dy musical të tjerë në bashkëpunim me operën e New Jersey, edhe njëkohësisht dhe me shumë këngëtarë, me 3-4 këngëtarë amerikanë për skenografinë. Jo, aty bëri dhe regjina ndisi dhe dirigenti ishte amerikan, ishte drejtori i operës e New Jersey që sigurisht të gjitha këto lidhje i ka realizuar ai vetë dhe nuk janë
Lidhe që vendosën kolla, absolutisht nuk përbën ndonjë çudi sepse vetë e jema e tij është një pianiste jashtëzakonshme, Elmira Gjoni, edhe mbi të gjitha I ati ti Simon Gjoni që zakonisht koncertet tona apo qoftë familjare apo gjithmonë mbyllim Eja Lulebor të kompozuar nga Simon Gjoni që ndoshta bëhen pjesë shpirtërore e shqiptare, por dhe jo shumë e din që është e kompozuar nga Simon Gjoni. Është vërtet. Duke qenë një himn popullor të gjithë, ka një autor që quhet një kompozitor shumë të madh dhe një dirigjent shumë të madh, domethënë që është baba jam nisi Simon Gjoni. Kështu që janë shumë gjëra që vërtet të emocionojnë, të japin bukuri dhe ju ishit ulur tek shkallët dhe aty po shikonit një koncert me disa artistë, do të thoshja, që fantastike. Me njërë sa hapëm xhamin e makinës dhe dëgjova interpretimet e tyre dhe unë po shikoja ata në vend që të shikoja për Florën. Po, vërtet. Jo, ishte një takim shumë e bukur dhe ishte një ditë shumë e bukur që kaluam bashkë. Zeta, unë të falenderoj. Edhe unë, Flora. Jashtëmase për kushtimin, sepse nuk është e lehtë këtu në Amerikë. Domethënë të ti përkushtosh njeriu, sepse çdo minutë është punë. Është kënaqësi që të punoj, Flora. Është edukat që shqiptarët duhet ta marrin nga ju. Nuk duhet marrin, nuk duhet ta shikojnë Amerikën si një vend të lumturisë apo një vend ku shtrohet, është një vend I përpjekjeve dhe I punës së çdo njeriu të përditë që punon. Kështu që unë falenderoj për të gjithë. Po mbi të gjitha, Flora, kur ke lirin, besoj se arrin shumë gjëra që është kontinent lirisë, është kontinent I lirisë. Kam ndier që në momentin herën e parë ku kam zbritur në tokën amerikane, herën e parë që kam zbritur në tokën amerikane kam kuptuar që këtu është një lirë, është liria që të futet në palce dhe detyrimisht realizon gjëra të bukura. Është vërtet. Në emër të televizionit Alba Life dhe të teleshikuesve të shumt, ne të urojmë shumë suksese në nismën tuaj, kaq fisnike që keni ndërmarr në punën tuaj si gazetare e mirë njohur dhe një punë tepër e vështirë, e bukur, e suksesshme, pasionante dhe urojmë që gjithmonë të jepet vetëm e vërteta dhe shumë suksese, Flora, shumë dhe faleminderit. Shumë faleminderit. Besoj që kjo intervistë ishte edhe një bisedë pune, një bashkëbisedim, edhe miqësor, po njëkohësisht edhe hodhën disa themele të bashkëpunimit tonë që do të vijoj pa tjetër në të ardhme. Me shumë kënaqësi. Të falenderoj shumë. Faleminderit. Të dashur bashkadetar, ndoqët intervistën me gazetaren e mirë njohur dhe kryeredaktoren e Agjensisë Telegrafike Shqiptare, zonjën Flora Nikolla. Për televizionin Alba Life, Kozeta Zylo, New York.